Shurete Beluli uron me plot dashuri vajzën e saj Gresën për ditëlindje. Në mesin e emocioneve, dashurisë dhe ngrohtësisë familjare, këngëtarja legjendare e muzikës popullore shqiptare, Shurete Beluli, ka ndarë një moment shumë të veçantë me ndjekësit e saj në rrjetet sociale. Ajo ka uruar vajzën e saj të bukur, Gresën, me një fotografi të ëmbël ku shihen të dyja të buzëqeshura dhe të rrezatura nga dashuria. Me një mesazh të thjeshtë por shumë domethënës, Shyretja shkruan: "Urim me ditëlindjen, një urim që flet më shumë se fjalët." Fotoja tregon një lidhje të fortë, nënë, biku, eleganca dhe jeshia janë trashëguar brez pas brezi. Gresa, e njohur për stilin e saj të rafinuar dhe prezencën e saj gjithmonë e me të dalluar në publik, duket po aq mahnitese sa nëna e saj ikonike. Ky moment i ëmbël familjar nuk kaloi pa komentuar nga fancat, të cilët i mbushën komentet me urime, zemra dhe komplimente për dyshën simpatike. Mos harroni të bëni subscribe për më shumë momente të ëmbla nga jeta e vipave shqiptare.